Qysh? Nuk po më rrijet. Veç më buthën, ku ke po ti kësi farë natyre, qysh farë pomje. Hajde bene. Shiqo biri im pejsazhi. Kanë? Pejsazhi. Kush është ai? Po ty be një emision të mes ditës, atë para ditës e posh një ditë në televizor, te ke shiqoni pejsazhet. Nëse është e ka të këj, së bojt. Nuk e di ty, be tushi bobi se as ja kom lëshu syt me këqyr kush ke, veç e di që aja qika. Ue! Ha, Ue! ha. U mron vendi qka. Hajde tushi bobi. A luna pik pitak. Qysh? Pik pitak me lu. Pipitak? Po. Ja, ve tushi bobi se s'luhet pipitak, tash unë i kum bo do vjet, me m'po hallki kësaj dhe me S'ko thonë, gojle. qyre, qyre, burri zujës, po lun pipitak. S'ko gojle ti e të lu me djallë tani. Jo, bre tushi bobit po shuj shie që të pejsazh, mos i duhan s'kena bile këqyrëm që të Po natyrën jo, po këno. kena me lujt. Jo, bre tushi bobit po mos më shërdha, po çfarë pipitak ja dha ile. O, kena me lujt, o, krye e punë. Unë që luj vet pipitak. E qysh luhet vetë pik pitak, e budalla. Hajde tushi bobit lej. U lu, pa që je bob. Hajde, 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 hajde. Po pse o birë nuk menon najherë me thonë të mësoj, të bona vigjilent, të bona i shkath, Po- Vigjilent, vigjilent, Kush është? me ta prej menja budall, budall. Hajde, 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 lujna, pash, zotë. Po pse s'po shkam i marrë naj lektyrë me lexu? O, po! Ku lektyra në katon me bob, Po nashta ka naj omra, naj fletushk. sens po hiq. Ha? Po ku ka Shko me lexu- rënë asi ku për me ka mush lexu- fjallë kryqa. Kjo është shtëpia nonës, ku ka le- kur ka lexu nona me çfarë? Ja, këta s'kan lexu kur, po Aha. o bir, po so del vjedh vunë për katon më mirë, del vjedh naj libër o bir mësën. Po vo vo veç a po çfarë zinxhiri ku vjau. Po vëllai. Ku le ku kilon? E kom shit, Ku kilo porët? pa blejta harë që bir. Po ani. Ta në zinxhir, hash 1000 kusure hash ki bleja. No, është që thuj. Mi ka zë nonës. Hona buk, po edhe nona edhe, no budall, bile. Bile. Edhe. Kur ja qova e tash horqen, tash zoj banaj dy pite. Qa pëshe bëtha tushit me hongër dy pite. Ku ke poti? Ja, një gjysë. Po hani qatë sot më ish. Na më jo dy. Sot më ish tushi po. Hajde lujna. O bir, pse s'po ushtrojna matematik? Çka më bo? Me ushtru matematik, kur çka ishte në shkollë, me lënë nxënësat këtë në zero. Po ku di be bob ti pa. Ku është dhe matematik? Ti zi. A di që mu mësusja, kur pritej ke me jep mësusja mësim, thej ke Halil, unë e thesha, he, thej ke çudil të trosa zez jep mësim për mu. Qaq unë që jam kon i meqëm. E kur e kon shkollë bob ti kur rreq? Jam kon ja 3-4 ditë. Kur rreq ose. Po umër jam kon ja 3-4 Pa ditë. hajde për shembull Hajde. matematik, hajde bëma ta bëj një një pyetje. unë. Hajde tushi bobi. I pota dy pota, Po, plus dy pota. Sa pota i pota? i ke pas veç dy pota. Po plus dy tani që ken? Bojnë 4 pota. A ne thuj katër, jo dy. A një ditë ti the i pota dy pota, plus edhe një dy pota, a mund të njëherë më the veç i pota. Unë i pota dy pota. Bëllë bre mos e më shtine llugav, pse s'po ban najsen me rënje 4 ore? A di ti qa do me thonë rënja 4 ore? A di çfarë ndikimi, Rroj katrori. po, a di çfarë ndikimi ka në jetën e përditshme rënja 4 orit? Ha. Hy, shumë ka ndikim. Mu s'm ka vy kor, po të kallzoj Qa ty. quhen trekansh bob? Trekanç? Po. Trekanç tushi bobit është trekançi. Po çka quajnë? Po trekanç. A do më të kallzu? Ha. Vija e thyer e mbyllur që përbëhet prej tre segmenteve gjeometrike që u trekansh. A pishe tushi bobit sa lumpit pitak që qështu sene që boba nuk i dim. A pa shet, jam Që mësojna bashkë. Ti matematika po i Po ani, e, trekançi është vizatim tushi bobit, nuk është matematik. E s'po lujna. Kujna mërë pitu, O, e, jo, jo mësua po. kujna pitu lop. Hej, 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 trus bua thënë në remi. Shtogën aty. Kush mi qitë shtogën? Ti. Baba mi mojt, ha? Që jam e moj. Ha, qu moje, ti pra onet muj pipitak. Ha, Hajde luj. hajde tushi bobit lyna pipitak. Apo moje. Po qitë shtogën këtë moje renin ti, oj lop. Po i që komën. Qu, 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 se ja, ja, do të më, ja, ki mu njerësi, tushi bobit. Ja, ha, ha. Që tu që. Hajde, tushi bobit. Eh, e mëre mëtë, shumë ke këthy në ku. A di që sos këm lupi pitak? Luj. Ka në pebre birë? Ha? Kush ke? Mu vaq ashtu. Kërkosh. Mu ti thirë. Luj. Het. Ja, pse? E marë tushi bobit. Su si pit pitak. A e di ti që mu më kanë thirë në kamaran me lu në lojra olimpike pipitak. Ti të pa e gjuje. Tak, tak, pit pitak, stoga jeme shkën ma larg. Ha. Edhe një herë provë është. Ja me hile. Që, a, s'luj hec. Provë ke tushi bobit. Që kjo s'ke provë me hile. Po, që, a e pe që e rruka me këta cepin, bima, bima edhe herë. Me hile bob. Trus mërë buthën unë po qona për ta moj pit pitokit. Po me hile e të bo. Kush mërë po ba me hile? Ti. Trus buthën se je unë, për që ata po duket. Ti a pishe që e preki? Se ki prek, pa E preki, mos ba be për lojë se ta thej kryt. Pa E ka sha, prek, pa ani sha. bime edhe herë. Që o bob, Mu e preki! po se ka prek. Që të mani, ej, bobës pja këte fjallën a? Se ka prek. Qysh me se ka prek? Hile që po. Vallaj, bretushi bobit, ku me di qysh pa duke ty me edhe shtoga, kë ka pak e trullat. Që? E ka prek, që tash me... Mos më... Hej! Unë për që jam plak, mos më rajnë arsye Po tash jo. që ka prek në mes, ku me qitë shokën? Që të manena ma përpora ku e pat kryt. O, kryt ku e ko kne e ko Aha, bishtin. Përpora. Që? Qa është? Bima... Po më qarë. Që të durën? Jo, më farë? Që të durën? Jo. He? Se nuk preke? He? He? Se nuk preke? Këna vërë pja ban he he. Ljo pa i thirë. Mos e thirri nonën për sharap. Jo dhe mos e pengoj se u të na gatu. Aha, ne, se gatu. Që a pshe. Se ki prek lje. Po më lujka. Ani bimi shtokat këtë. Ljo pa i thirë. S'po më lujka, po, po, e ku ka luj pa Luj mos më shka nerva. Ja, po përgjaj. Që të mërë shtokën atje? Ja, po përgjaj. Që të që të shtokën atje? Po. O, do të më ma drejtu. O, o, o. O, mot. Eu! Kuku, kuku. Jo po, jo në lokej, jo në të këshyri heq. Jo po hiq të këshyri. Kuku, zëti madh, shumë ka bo nervoz. Kaka, kuku. Po ti aje që qaj këj bia. S'po din mja kthy fjallën, s'po din. Pezen burrin të e trathtu, s'po kosh ka mi bo lopa apet pedën. Ti ka morë, ti ka qarru porja se ti ka qarru. Ju po s'ban me këshyr filma, zët, heq be heq me këshyr filma. Ku, ku zët ma. Shki e ka theut. Jo po kur... Gjoje tjetër, tjetër gjoje, shka më ke kjo? Pezen burrin të e trathtu me kan, me kan, me bulldëskën e shokit. A pi vjen që ashtu të qesht be? Po që ashtu edhe nese, dishka që ashtu, pe di që dishka që ashtu o. Edhe pja fol lupa, budallica. Po fërt nervoz me i ti qikën ke bo. Fërt nervoz damorin ma ke qit. Se me pas pos, o veç një dit, një dit i shekone jemja, o shka t'kisha bo, bre. O kryta kisha këput, që shtë që, e ja kisha qit pulav. Love dhe ane, se s'kam pula. Mi blej dy pula, mi thonë Halilit. E di Halili s'ma prisht mi blejnë, vallohi. Edhe i kena vunë tonë, vot tona, po du me thonë, edhe tanë të mirat e Zotit, se qështu po do të me shku veç me vjedhë në këjshi. Diqysh, taman adin, që, taman pe, pe fshina një gjyna, pe bojna gjynojnë tjetër. Adin, pi morëm dy vu, për shembull te ai këshia, një vu pja përzhitëm, pja qojna, adin po bojna mirë, ka po kthejmë pja morëm edhe dy vu tjera. Pi tham hajt se ta kom përzhit një vu. Ja po fort nervoz më boni, ja. Fort nervoz më boni. Ti qlodhna me motrat e mia se veç ato mu ma hekin shtëresin. Shtëresin, shtresin edhe ti qes që ato dy pite për Halilin. Për Halilin tem se i kom mledh do hitha. I kom mledh do hitha ku ka pshurë qeni, po s'ko gojle se i loj. I loj. Unë për vete e qes, jo me qes. Se mi hongër me hitha. Pa atë shka s'ko, s'po du mi hongër me hitha. Edhe foli me motrat e mia. Edhe i qes pitët. Oh, oh, oh. Ku e lasha telefon? Që? Kakao! Kuku, kuku, kuku! Aj me dhe vetë shka më ka gjetë. Oj, kuku none më bo. Prej të velizorit më du në... Kuku për mue. Kuku mër Halil shka t'ka gjetë. E kuku për ty, e kuku për ty që s'pas ke mërnu mo. Jo pas pas ke mërnu mo. O Halil. O Halil Zeza. Kuku. Ku shumë ja jo full? Kuku për mue. Mëre sa pja hekin jonën. Hajt po tham që, e harraj baldëskën. Hajt. Dishush pe ho, hajt po tham, e ka harru se pe shë që s'pe përmen. Nuk po shkrujt. Kur? Kur pe shoh Ramizja, kur pe shoh Fulla, kur pe shoh Hanum Shohi, Po shka janë këtu a halit më shumë men, kuku për mu, e kuku për mu, e kuku për mu, se s'koka dita jem sot, pasha zotin s'koka dita jem sot. Nuk koka, unë Halilit kam ja bo vorrin në bar kam ja bo, në bar kam ja bo, kam ju bo si shtrigë mi shku te vorri çdo ditë mos me lonë rahat, krymat e hongshin, home. Hita këqyri kush është ajo shkek. Ah, më i... Ah, më i zoj, më i zoj. Ah, më i budallic. E, mëre, tushi bobit, ha? O, hajde ma shpejt. A e luala? Deka. E, pro. Je mësu ti me lu me thmit ma hollës. A, gjuj mo. Ka dalë se shtokës së mpja bi Terezin. Je mësu me lu me thmit ma hollës e lu për në të suesi, edhe ruaj se po të çarrësh toga. A di çfarë pit pitoki e kam? O, hece, bob. Tak, tak, pipi, tak, shtoga jeme, shkël, ma larg. Se ki prek. Pasha zotë e qërë e ljup. Se ki prek. Bi marrë herë. O, bob. A, po, a deshte me lu pit pitak? A të luta me mësu mut? Pse së mësuve? Le, o, bob. E çfarë karatisti mund t'i t'jetë ti kur luadhesh? Le këtë lojë, se s'po luka. Ha ma mëre të luj, mos më shërdha. O, o, lu, o, mo se mi disi po më dhamë kur të hi hunve, pap, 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 cusi. Ha? E më shumë. A, a je njerësit pak, po? Uj. Uj, pro lu pa thim. O, bob, a Kur sa më të s'ko që ka quj, se se jam njerësit une. Kur ta mo, kur dush me lu pipitak, du të me shtringu tushi bobit, se të bje mi bojt. Lu pa e thim. Shumë jam lu. Unë e shumë jam mund. Ha? Unë jam mund tushëm. E po, ishte ko, bob. Boba... Bo... Bo... Boba bore, ja? Sa është nësi e unë të ha bori që. Leo pa e thith. Quhet shkretja e budallica. Cilla se jam shumë budall. Budallica thash, nuk thash budall, na Po, pas një budallicë e po, kem. Cilla. Zuja, E në unë, a? po. Shka mi thonë? Që u shko këqyra i ka gatu që të dy pite. A dy, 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 a? A dy, dy. Dy që u shko këqyr? Jam lodhë, po. A po do me hongër o birë? Jo, ti doshte. Pa një qutu shi bobit. Ufa. Hes tu shi bobit. Unë po kuhet na pak që të. Non! Po non. S'po nin. Po hes njera, di so keme hes një me shku të nona. Ej, lup. Pa është më së nin. Haj. Pej që dyshit, a? Pa de? E, budall, o budall. Oh, a, për sa në këtë djallë hes. Kur s'ka vyas, kur s'ka me vyas. Fare keqe. Fare presht. Te qysh hec, thash si zoja hec. Që këqyre. U që ka me t'i gra pitës. Ku e kom tërë, pit pitak, t'i bo me ile lufës. Gjina që shtë e honë këto gjinja, dajmë për budalle, honë gjinja këto. Zden kë, i huqët. Budallic. Amër Halil, Amër, Amër Halil, Amër Halil, kuku për mu e. Kuku, jo kuku për mu, jo kuku për mu, kuku për ty, kuku për ty, jo kuku për mu, jo, jo kuku për mu, se une, une ty t'lon krejt, jo po, jo une ty t'lon krejt, krejt t'lon. E mër Halil, mëre, ku, ku, kush je mëre ti, kush je mëre ti me, kush o, deri për jashtë, kush, e shka po vjen, ku e ke atë bobën tanë qenë? Ka dalë non. Prit, shërkije. Shka kam, shka po t'intereson shka kam? Po pse po vërtet? Unë kisha ndaj gajnë. Se po, nona, nona po, po vërtet, nona kut për palidhje s'ka përtit. Po thash mos ka hinaj hajn thash i dhurro. Po, po, që, o hojna hajde se u djeg loja. Ku, ku për mu se ti budollje si boba yt, gabove, u bone si boba yt, o edhe ty bashkë me to vurrin që të Po, kam ka ta bo. zon. O bashkë me to vurrin që të kam ta bo. Bashkë që të kam ta bo vurrin. A ki bo bullum po baba? Mhm, Po. mhm. Dy pika. ha? O Halil, E, Ku ku ai sot këtu? Unë jam. o Halil Zeza. Ah, e zeza. O Halil Zeza, she shka t'ka gjetë ty, o kur kërkonin, kër, kër, kur kërkonin se ka E gjetë. pse mu? Shka për një sekund, Po. me ma thirr atë bobën tanë qenë. Mhm. Të shka? Hajde më se unë. Hajde, shka u bo? Hajde, fol. O të shë kish thirr një femën tjetër, betosh. E di se s'ka ka rrezik në Kuku, qysh tash nuk është rrezik? Qysh tash nuk është rrezik? E boni për të parën herë, ja fola. E boni për të 50 herë, ja fola. E boni për të 100 herë, ja fola. A krejt ja kin gjenë ona? Krejt, krejt, krejt ja di. Krejt ja di. Amo qikjo ja ka qitë pikën. Pikën edhe vulën. Zoja ka qitë gisht. Unë edhe Halili. Kurr mo. Ja, po, ja. Kurr. Ja, po, a Kurr. A, e kush A kurr. Kush o e femën? Një femën e tina. A ko emën? Tash ma sëm... Të... Tash, ngëm mirë shka jam të thonë, se nervozën e atina, e hante. Ngëm mirë shka jam të thonë, o ti djallë. Ngëm mirë shka jam të thonë, a je tu marrë vesh. Aha. Për një minut shkën, e thirr bobën tanë, Po. qenin, se ju bob, Ham, ham. po qen. E kur të shkon thuj, o qen. E di që të frynë ty për mas me i thonë, se ta më shënej me njëherë. A e tha me kudër. E me kanë është një me atje? Ha? Me kanë është atje? Nora, a ku jeni? Mirë, të li babët. A me kanë, me kanë e ke Jo, lo? ka kanë të lupi pitakem. Ban be, Be, ban be. be. Ojno be. Për një minut me shku më ma thirë. Ai të mërë vesh, për një minut me shku më ma thirë. O, kojno. Hec, hec! Hec se sa të vjen, o, kam ju gri, kam ju gri, krejt, maqin kam ju shti. A je tu ni? Majmunat e thellë, gabove i gove bobës tanë, nga mi, a je tu ni? Të kallëzoj. Si baba si i biri. S'u ngenën kurr me femna. Kurr! Dom la ju roft, hom. O, bo, bo, bo. O, ka dalë, o birë, ha, o birë. Go. E të ka njek në qena, O, ju, bre. të ka njek në meqka, O, ju, go. e të ka njek O, lepë. koma. Po, vallaj, të ka njek lepë. A, ju, bre. Vallaj, të pas ka njek, ani, kush të ka njek? Alo, ma keq. Alo, ma keq, Alo. janë shfaq elefantat në Kosova, O, ju, bre, po. të ka njek elefanti, ha? Ju, bre. Alo, ma keq, ma keq, ha? Për ty ma keq. Për mu ma keq? Më kanë orë në e bërgjli. Po, jo, bob. E. Jo, bob. Të ka thirrë një femën në telefon, në të ka zonë. O, një u budall kjo mirë, qysh? Një femën të ka thirrë në telefon, nonën të ka zonë. Tha shko thirra qenin, tha sillin qen, tha babën tanë. Tha unë babën nuk e kam qen, e kam kudër. Nga boba, Boba kudër, thash, ani për shkoj deri babën, tha ku tje shnit po kam e bo. Ku, ku? E o tha, ku të vjen, tha ti e mosh djerën, tha unë i mshoj. A të me mujt derën, ha? Po, s'kam shtirë zgjidhje tjetër, ku të pinonës, unë shë. Ljup, Bob, ku? të ka thirrë një femën në A telefon. ditë e cila mëre? Ja, nuk e di, veç e di që... Veç që bukur, da. Bob, që bukur. Po jo, e baba, veç femna të bukura kosës. Po, e, Femna, femna të femna bukura, të këqija, veç- qërë, tushi Veç bobit. edhe edhe nona Po i ta ka, edhe nona i ka Gëm. grushat e, e, Po ta- e bukur. Po ta loni amanet tushi bobit. Femen të kjetë mos bakur, veç femen të bukur. Po, unë, Femna e unë, unë, bukur, unë, s'o me baj një këtë të bukur. Po të dhe, keq. ani dhe kur të bajsh, qato që të Po bajsh, qato t'kallzoj, banë të po bukur, t'kallzoj. tushi bobit. Edhe nona i ka grushat e bukur. Që që kemi hangër ti, bam, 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 bam. He, mërë zët, cila kë ka që kusët A në di- krah që majt, edhe ju kum thonë tushi bobit, kur nuk ju shkruj, mos më thirrni se jam me, me gru. Nuk e di, bo, veç nona ish në ka gjë fort, se ajo veç frikat veç i kish barën. Po, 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 ajo zuti, frikat i kish barën, tha, tushi babit, tushi mamit, nonës, tha, me të sënë janis. Thash, no, nuk e di unë. ja po s'po vi hequne. E pitet e i kish gatu Po, pitet. po, po. Po, po, i kish një anë, i kish një anë, i kish pjek, një anë i shko të pjek, edhe frikat i kish bo gati, tha, E pa thikat nështë e ka po gati mi prej pite në pa bje. një, unë a shtot kena ty, Shtat thika. shtot frika janë. Edhe ti tybe fort, fort ranë. Kush? Ti. Ta shumë shkojnë a shosh. Qarë që shë në zajnë nona. Që vajtë shkojnë a Hej, ka dole. mërë zët, cila kë ka kona e që më ka thirë. Po, ka marrë, nuk ka baldës, ka në një. Jo, me baldës kënë jam prishin një një ovde. Po, ne, zemra mu nuk konë se jo, po nëse nona zemra Se më një. thiri, më thiri, tha, hajda po vjen, tha shkujna Ku? në Itali. Thash ju, Ku? në Itali, Me ka unë, me baldëskën. mos ka bo. Kish po do piano, parfum, as di qa ishin kon ata. Oh. Unë leone, as di qka, ke ty se merr vesh, se. Ta shtë ka zënë nona, on leo në aty e. Këtë në unë kam të bo. A di qysh, shko ti i parë, unë veç pikëqyri gjendje një herë. S'kisha me kqyr gjendjen, e tha shko thirre babën, pa babën më së majtë, më të të më shku të shpia pa ty. Ose unë po nisë i parë, ti prej. A çka i tham nanës tash na moj me. Hajde te shtëpia, shkojna bashkë te shtëpia tani e bëjmë një plan. Çu. Hajde. Çu bre bie se karatist je. Hajde. Bob. Ti marrë si ton. A ki gjetë vendin e vorrit ku më ta bë? E, liu pa ti. Ama dorën. Ma pef shpurdhën. Mër Halil zeza, se ku ku mër Halil, mër Halil. He, taksirot për ditë e zezë, kë ka konë e ditë. Kërkan hiç nuk e ka gjetë. E ku ku për ty shka ka më gjetë. E ku ku për mu shka më ka gjetë. E të bojnë një plan strategjik. Mër budall, mër budall, mër e ku ku mër e për mu, mër e o zot, bre. Nga... Se veç mu, veç mu. Une nuk jom duft hiç me ja fol as me të porën herë. Shko që të, shko që të. Ja s'guxoj. Unë nuk guxoj po. Ta gjoj një femën. Duhet ta gjoj një femën 2 metra. Duhet një femën. Ai njeri nuk Ta jep çfarë që më ka shkru. Hajt. Ai njeri nuk dën. Oj non. O, kuku për mue, mëre, o, kuku për mue, mëre. Shumë pinzo, mëre, më ka hupe edhe Terezia. He. A të thash mos me marrë pa babën! A të thash! E gjeta! Pë Halili! Ha, ma ke, më ke pështy! Po, të kom pështy! Ke, më keni gjithë! Po, të kom gjithë! Ta gjuj qëto se Po më dal naj. Kini gjithë. Hajde tash ti ki me bojt. Unë kam i bojt, Po. që tushi, më tësh më sheli syt. Jo, Më sheli syt tësh një femër 2 metra ta gjë. A? Hajde se ti ki me bojt. U bë buka Halil. Prime, a? Po. Hajde. Që pe ta baj ato mësusja fshin tabelën. Hajde mësusja fshin tabelën. Oj, no, no, no. Oh, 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 o bëdoll, po ka dalë një herë, po ka, që kjo e dio, Tabelën. që kjo bëdoll, Deri në 10 kemi në gjej. deri në 10. Po ka dalë, oj zuj, Oj, non. oj zuj, ka Deri në dalë, 10 kemi gjej. e harxhon kondicionin. Po she, hajt, më shef në zuj, hajt, nisja. Po hajde. Hajt. Një, hes tu shi po bëjtë se hangër furën. Një, dy, tri, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëntë, dhjetë. O të longit lumë, ma pështy. Halili. Ma ke pështy, Ta kom qake! Ba, ka dale, oj zuj. Kom pështy. Po qak jo po do. Loja është ishtë Halili. Ja, loja nuk është me sjell, Ja zuj. loja është sa të mushku pe ka. Ja, nuk është lojë. Po, po, A, që loja tushi, prit veç pak. Po për të gjithë. Thash. E pse bre, A, zuj? e kryta. A pet ti baba? A pet ti, prit tash ta bet ta baj mësusja fshin tabelën. Veç mos sill. Mësusja Fshin tabelën, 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 me Me cilin gisht kom prik. Me qëta, 10, me qëta, 20, me qëta, 100, me qëta. 140. Hajde. 10, 20, 30, 100, 40. Po tushi. Oj, lup, të hanë fure një herë zuja. Mos u ba budalli. Ai, a do mi të jo, mi të të zhua baba. Ka umë shef. Hin... S'po di, s'po guxoj me himi fshi qatë thirrje. Ja, ma si se Ka shkaj. Qanina. Ai po ja morën e knena, le të ma pështymjen, se knaqen. Që te pula kryt, se po të vjen me t'lyp. Që te pula komen, se po të vjen me... Ha! S'ka ka që të? Ja so, ja so. Që te pula kryt, se po vjen me t'lyp. Që te pula komen. Ku më shif, mëre zuja, ku më shif. Non, pu për të gjithë. Ku më shif, zuja, mëre. Pu për të gjithë, non. Pu për të gjithë. Oj, zuj! Bob. Bob. Shuj me tushi bobit. Ka? A qa ne o shkua? Mos ka lëzë tushi bobit. Hu! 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 Po për të gjithë. Kam fitova. Bravo, Zuj. A hina hona buk, që ta shlujnë e krytëm, hajde. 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 Valla bre Zuj, lun fort, për të kallzoj drejt. Ti lun shumë fort. Unë luj, unë nuk e ki din. Kë, kë, e po, si ke kur? Nuk e ki. Uj, Zuj, Zuj! A, a, po më kallzoj çka ki që po më sjell. A po rri me, apo do me po film? Hajde, ja. Qysh film, ku po këqyrëm, na, na bëra, për që sëm projektera? Hajde. E kum qita peshe, që ku? Qa ki Zuj? Që ku? Që, që, që e halakot. S'kesh të të më shu. Tash mos bëtëm më. Shumë më tutesha. Dridhët ma krejt. A mos për që tu dridhë? Ku, ku, ti se ko stëp? Ja. Gjuje që atje. Ja. Gjuje që atje. Ja, ja, jam të mojt për gjëndje. Gjuje që atje, po të thëm! Gjuje që non. Që kjo e Zuj? Halil! Që sa s'ke fol me Balltëskën? Që dy javë. Gat. Edhe me to ke fol. Pa, disa janë dy javë e Zuj. Edhe me to ke fol para dy javë pesa. Po, dy javë i bjen. Edhe me to ke fol para dy javë qena. Po ti e di që unë nuk i di ditë e javës. Pse e, e shitove mutin? Mirë e ke bo. Që sa s'ke fol me Hamidin. Nuk. Zuj s'pinxha Hamidin vëlloj. Hamidja Halil. Midja. Midja. E midja. Ah, më fal. Edhe një herë prit. Që sa s'ke fol Halil me Miden. Me Miden nuk kam folur. Po kopjen mësuse. Thua. Po. Tësh, nesh, ulo. Ulo tësh. Ulo tësh se u bo mot. Halil, mm. që sa s'ke fol me Hafizën, ose ndryshe Fizën. A, me Fizin... Dje. Mësuse për më dekoncentron shumë se këtu kësha përgjigj sakt. Tush, më shile gojën se qas jashtë. Po, Pa bob më se Shile gojën se qas jashtë! Po, ka fol se të ju më konë. Edhe e di që je jetim. Ki me met jetim. Pa bob. Uh. Halil. Hmm. Që sa s'ke fol me Hafizën? Pyetje shumë e thjeshtë. Që i merr 20 poena. Nuk e mboj mend zërin e Fizës. Okej. Me kanë je tu shkru kohëve të fundit. Pasha zotin, kajt më kanë lënë. Asnjë femën nuk e kam. Ja pra urime se do të lë dhe unë. Pse o budall? Po qa kjo i lu? A po më sheh sa qetë jam Halil? Po jo, pi, po, pi vrej, mi dhe Shumë jam e 48 qetë. boksa, mi dhe i ngjeha, këtë ngjehu janë. Shumë jam e qetë. He, Zuj, qa, qa ki? Kuku, shumë jam e qetë. Po, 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 që, Zuj. Kuku, që për ki, u për ki, Zuj, a Po, pishe, mo, no ma për ki. Po, kemi Ja na kom nisë ka ngjuh. pak të petu po heci. Po, zhag, po shka. Zhag, po. Po një një kretve. Po, Po, a hona buk. hajde, hen. Jo, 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 më në nësë, qëto jashtë, po hona është në shi, po ho. Në shi me Se ho. shi, murmurim, vetim, sens, po shë, këtë tërë, po ma qëtë. Terra. Halil. Që i të më rajt, Halil? Kujt e bëhet shi. Soj, s'kam të e bajt se Shka ty. je të më rajt, Halil? Nuk e di vëlloj Zuj, unë me dije sans po të rraj, po të kallzoj që për me vet jam që tash nuk më ka shkru kërkush hiç. Qa, qa u problemi, po më kallzoj. Problemi është gjithmonë te ti. Te unë, a? Te ti. Pse? Qysh pse? Qa kum boj Zuj, Qa të, ke bo? të lu pit pita. Jo, po qa s'ke bo ti, se? Pit pita kum lu. Pit pita ku. A, di qa të kum rrajt. He, shkam Të kum rrajt se tushit i kum bo hilen pit pita, kur s'mysha mja prej kështogen, ky e boj ke ngoti, e kum luat pit pita. A do që i kum bo pit pita, vete vete, që janë njerëz, kejt do që ja kum qitë njerëz. Të pas ka mujtë bobën. A, kum mujt pit pita, ja Bravo, kum Halil. mësu. Halil, Hmm, e ku morë një vendim. Ha. qeverisa. Po. Qa, qa kam pru? E kom vrejt Halil që deri tash, une uh, nuk jam tu u kon e lumtur me ty. Uh, pe vrej që në familjen tonë sa po jeti këtu po kem veç dhunë. Uh, e kam vrej- Dhunë për dhunë më shkoj se ti dhunë po na na tere E kam vrejtur më shile gojën se ta dheza mbropshe një Hund gjak të qeli Kneta më shoj anej dhem e, e kam vrejt Halil që ti nuk po je interesu me mojt familje A lujna kafe sheqer. Hajde. Boks. Sheqer. Kafe. Sheqer. Kafe. Ani se fituve, fituve. Jo po gabo, thuj s'ke fitu. Po shallojnë alo si ke bo pite ta. Jo, mëre. Pse u budall? S'po du mi bo. Po jam mundu. A, për një me. Kush i ka ble qëto palloma piki? Une. Kur? Ku unë i kum ble, s'po të intereson ty kur. I kam dhurat prej Gunis. Oh! Qysh? I kam dhurat dhe prej Gunis. Unë e di që tash. Për jashtë i ka prova? U rujta pak. A e di që ta thej kryt. A di që të paj, a më do. A të thëmë gjë këtu forëm. Qa ko këtu ti? Unë për shembull E që të varë se kur e keni ble o burrë? Ti Halil. Kush të për unë sana në shpi tem? Unë. Po ku e ke marrë që të varë se? Fal, ku, ku, në shpi të kujna? Shpi të zojës. Jo, ku ka e mirë, kështu apo se e len shlirë. Qy O qy, tosh! pas ka hun. Tosh! Qyre mëre varë se me hun. A tosh pa e qëto me së më luj se pasha zotin tresi babën tanë! He, bre. U, Tushi koka. Që të tushi kryt se baba po vjen me të lyp. He, baba. që të tu shikomen. Halil, a, shkojmë që atje, Po. se po du me fol. Hajde. Diçka. Hajde. Ose ju rri. Ose hajde, hajde. Ose ju rri. Ose hajde. Hajde, hajde. Ku je të shku atësh? Ktheu për mas. Haj gorbe tësh, hajde. Hajde zoj dialogojmë. Prit, prit, Unë prit. të Unë me bobit. sprindere. Të është ti e ndërmjetësus. prindërve. Të është Prindërve, unë ti e jam. ndërmjetësus. prindërve. Unë ju kam. Ish prindërve! Oni. Halil, E, se nuk je të ma ngu mirë fjolën. Po s'po Pse flet tu e kam zoj. Ti djol. që është të tushi bobit? Pse? Po tu të shë? Po dhe që të, le të kemi ndërmjetësusit. Ty të është pak qashtu, se s'pja shoh fytyrën. E, zoj, hajde, ku probleme se një mesh tash bollu bon. He, Halil, ku në mëre pja hop fytin mëre? se hopa fytin e hopa gujën. Ku ja pja hop gojën? Tushit. Ljo pa thill. Halil, Po mua po zbërtit. Halil! A pe din çfarë kulture i ke dhënë Më djalit? shele gojën, o Halil, më shele gojën, Amo, apo më nuk le me është- fol. Nuk është edukative me tha babës mot. Thuj edhe një herë. Veç fytyrën e juve ka Thuj edhe uzë. një herë. Kemi thënë. Shkull. E hangsh. Hajde zoj. Tësh na kena me hongër pite. Po i no. Ti me hungër mot. Fal. Te ato. Qa mot i po dën? Ë, Po du ty me të lo. Me mla, pa jam mla Po. dje. A din ky mas i tha që ashtu që je, e me ta lëshu shpricin edhe me të heq qofe. E me ta lëshu ujin. Po qa u ba bëdoll? Si ma mirë u quova, shkova bleta harq, ta pruna harqin, e mora djalin, e thash dalëm livadhe, të nej të ishi u pejsazhin, se do Ale. unin, Une, kështu e këshu një film. po, Edhe tash ai filmi uh, ishte i bazuar në një histori ku uh, burri i asaj gruas, do me thënë kanë qenë një çift. a, kësi filma, Edhe ai burri e ka uh, tradhtu gruan e vet me një bulldësk. po dhe daj me në kohë Po dhe? Po dhe që e den kë. Krejt që po bohet pi bojnë fit. Tash Halil e, dola jashtë. Se më nervozoj se ajo çika ja foli. E ja folja, hallalli ku. Më bëni nervoz. Mirë, ko ka bo para Dola djalit. jashtë për t'u qetësuar dhe për t'u relaksuar, Po. për t'u ajrosur. Po. Edhe të kom livdu që aty të shkollë Halil, O, shumë të kom livdu. Ti për shumë të kom livdu Halil. Po baba kom ni. se për rënë. O më shile gojën. O më shile gojën se tyje ta mushi gojën bori. Këti du të më jamush gojën kukurdhia. Babës mi thonë mët. Babës mi Ta thonë mushën shkull. Ty, më shile gojën. A bani fol diçka? Nuk ban, troq atë. Shka po dhe me fol. Bob, E, nuk je muti, je moja mutit. S'ma Anë, vet që bua. djalin se denoncoj. He, hajde fol edhe. Thirrin një në ndyshin ata kallzojnë Edhe? ty. Edhe Halil hina mrena thash për të qitur dy pite. Po, Një me hitha, edhe një me gjes. po, Edhe thash të foli pak me motrat e mia, po, e di këto. e kopa telefonin. Si e përditshme kjo. O, kur e kopa telefon, që ma mirë mos ta kisha kop. Ma mirë vallai. Ma mirë mos t'isha gjallë. Dhe s'di qa e rast një burrë, hunë në punë të huja. Ma mirë është për mu, mos t'kish ardhe honja. Ma Qa mirë- dillën e ke kop telefonin na? Jo, Halil, E kur? sot. Sa da? Po. Sot e kum kop, edhe sot Halil. Po çka pe atë kur e pe oj zuj? Shka s'posh? He? Tash Halil, çka ki ti ma shumë në telefon? Kurgjo hiç, unë po të kallzoj drejt që më kanë lon tanat. O, krejt më kanë lon. Çfarë numra i ki? Pi thirrës po ma çelin telefonin. Çfarë numra i ki? Pi që SMS, 40 në degë, sa mirë kënë dojnë, ja unë kësha zemrën qësoj që po e lexon, po ma kthen, po ma lesin. Po ti veç kqyr ti çfarë mesazhi? E qysh do të më shkru zuj? Për ty jetoj, për ty vdes, për ty dhe lopën me që shes. Po kur të di që kam lopë edhe vesh s'ma rros, hes mo. Jo, bre. Që ata pja baj me zëgj, a din se femna ko qef me thonë, ej, zogi, o, ti je zogu im, ti je, ti je dallëndyshja ime. Zogu so i. Oj, laraskë, e thirr, shembull, ku je laraskë, apo... Laraskë pe thirra. Po, a di ko qef. E... Fullën, që pe thirr? Dullën? F, F. Fulla. Fullën. Që ky prodhim edhe ma i ri. Kush ka ka more fulla? Aty e din ti. E që më kishtë, ha? Kush o fulla, Halil? Ta kështu një me SMS. E, me SMS. Po. Mu me SMS. Po, po. Fulla. Po. Diçka me gjelbër të do... A jetu e në gjohë të babë? Po më nuh në miron ti e cila mund me ko, cila mund me Cila ko. se i ko shumë kë, të është kë ko, kë ko në ekstrem shumë. A ke Qatë foto? shumë që ko, nuk e posh. Se këqyrë në foto. Ama veç po të kallzoj që që kjo prodhim botim edhe ma i ri ku ka. S'pin gjë, more Mo vije. Halil, jo më lodhë për te e mo. Ja Halil, a përshe, Që s'po di je- mo qysh me reagu. Mos është më në jo Ja, e shkollës fillore. Me që i të një për shkollës fillore, halo ko lidhje me to. Oj non, a di pse po thot? Se ty ben kofkon herë. Po e kena pas një farë... Po jo, be se ka pas emrin full. Zuj më su nervozoj. Hajde bre, që, Qit vetin pi që, ani që ka dole se basha zuhet të s'pingjoj zuj. Mos ma ha fytin! Po s'pingjoj, po, Mos ma ha fytin! po s'pingjoj. Mos ma ha fytin! Zoja, nuk jam, nuk jam duke e ngjoftur. Po jo, Pëlqeve. a peshe që s'pingjoj Të zuj. bël me mu. Valloj s'pingjoj. Nejse, edhe sot se mos Ngam më tësh. fol. Shko bre tushi bobit se që djali din me lexu, le të shkon qëre tushi bobit. Tani me e kam tash. Po po, Shko, unë e di prit. ajo ta ka shkru, a Halil të dua ta ho zemrën, hajde se më ti s't'kom po. Ç'të ka thonë? Po po. Ata ka po. çu lokacionin. Jo, lokacionin s'ma ka çu. Nga bre tushi A, bobit. që ma lokacionin! Ani që? E me ti shku atje. Qëre tash unë të qes në vi. Që? Peri me e kam tash edhe unë. Ha bob. Tushi bobit, ti, ti e kon në shkollë din me lexu. Shko, merre qa telefon, lexoje krejt mesazhin edhe hajde thuje çto. O kry. Më mësu për mensh, ha? Po, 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 po. Kry, bob. Ja, zoj, seriozisht nuk jam të ngjo. Ti kisha Po, ngjo. Halil, qyre, unë e ty të kuptoj. Të kuptoj plotësisht se qatë shumë që tu kanë bon, Mu- nuk po din mi do. Që ato më gjohin mu Hafizja, krejt. Hamizja, Hamdija, Që hini djali kush me. hamomin janë, tu kanë Nga- bo shumë. Nga, mu më gjohin kejt. Po de, A din mu më kejt më gjohin. po kit në gjuhin. Ama unë se unë s'pin gjë se mu kam bo shumë. Po, po, Ç'ke ke? di, Tu kit në gjuhin. Ama që ke fulla, po më intereson. Jo, Halil, jo, unë seriozisht nuk po di mo qysh me reagu, veç vendim ku marrë që piteje, unë mu- du mu shkëput. Mo bre zoj se du i mu bje ndo. pishman, Ishe që le erë guet- djali. ishe le- ishe He, le tushi guet. bobit, që po kiesh? Që po kiesh të tushi bobit? Po Që mos i e kanë shkru vërtet- djalit! E, jo, çfarë di? A? Non, ku ke telefoni? Na daftere, ku më shtu me mu. Ha bob. E që tash po hinja të thirrja pet, e qela une. Që? Sa e bukur, çfarë zoni kish pas. O zot e ma. Po pse s'ma bishe telefonin? Ka dalë ojzu, ojzu, ojzu. No, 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 no. Që po kiesh e birë? Kesh, kesh. Po la birë se më thojti grushta. Oj non, edhe do ec. Ec të tu. O, s'ka se kush po. A e ke lënë telefonin qela? Shkoj të flas. O, jo bre ngo. Oj non. Shkoj të tham, hop. Halil, e do, tha qëto. Ja, veç me thon hop kështu, mos më therr kut. Gom, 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 gom. Hajde të flisë. Oj non, nuk u kon kërkush. Ka kallzu që Po, u su mush kon bateria. kërkush, po, su kon Non. kërkush. U kon dikush se emrin E, non, fulla. po, Full bateri ka shkru, do me thonë, Qysh? që u mush full bateri ka shkru, do me Po, thonë po, që u mush po telefoni do me full bateri. vrajt mu, po. Bateri ka shumë Mm. telefoni. Non, për me. Po, po. Ku kanë telefoni zoje, ku kanë adaptera? Po, e ku më shti me mu. Edhe aty dul full bateri, do me thonë ka kallzu që u mush telefoni. Full bateri, ti mu të mje boksat, ka thirr fulla. Po dhe fullat ka thirë. Oj, oj, non, full bateri, ke që u mush telefoni full me ek pi rrymës. Qysh Se zoj, u mush full. pse le goen? Qysh ti ke çata boksa me dhe mu për fullën a? Veç shko e fortë që e fulla, ka gja femën e Tash më fortë. shile gojën, nëse më nguc. Qysh mos me të Po mut? më nguc. A di çfarë dhune ma ke bo? Po më ngu. A di çfarë presioni psikik ma ke? Amo kjo e dim pse kjo është pi tutës që mos me të hup ty. Për full batari, pa që lexon a? Po Halil unë nuk di me shkru as me lexu se unë shkollë s'kom dit me shku. Fale, bek. Budoll! Shnash, fale. Qysh fale, ti kish jep ty 47 boksa, 48. Mo më kish më ytë. Ljup, Mo më kish më ytë. qysh më fal, ljup. Ti qes dhe pite. Alo si ke qita? Jo. Alo jam të të po përpora? Po. Guzu shpejt mos shehes më ljup. Hecë aty shkë për bloqo. Ne se ti rre, se ti e ndrejse. Për me akënë. A kuku. Ai, jo, be, po, bateri full, ke po nona. O shka ta ban telefonin s'ta ban kërkosh. S'di me bo. Ku? Mos me kuptu. Bre thash më dëll një femën se më kanë lënë krejt ushi bobi. Veç ti honga dhe të gërushta. Ja më ka knaq ke, kallzoj. Vi thash më dëll një femën no. Ja, la bo. S'ta shka është. Edhe na qa mu ti shkojshim në ora që po mirë që e kena pushimurën. La mo 49. Ma shpejt pite! La bo. Po i qitëm po thot. Këtë pa me mirë. Par fame që e low bateri. Bëll tash mo, mos ma thi bëllën edhe ti. Femna babës full bateri. E dashura e re babës full bateri. Veç babë që të femën që i ki post për e me ki post fort. E për me ato janë ko full bateri. Ato daldëska, zemra, loqka, syni, Mm. veshi, Po, tanat e kam pos huma, këndem. të në konë. Njënës e patalon emnin brël. E patalon emnin brël. E thërsha ku je bryli E im. kush është që jo, që i pa të thonë njerë të dua bërë qimkës, Qa e o konë që po të Ato kallzoj jo. tash. po. veç më të fort janë konë. Çu, çu. Çu të ko- të shkojmë të hom. Nëjse, çu. Si ka bon alo, po. Po ani hom nëjse, në para meza, në meza, nëjse në Hajde, banë. hajde, me jemi para meze, me jemi para meze. Mo e stope se po prej të tipit. për shembull. I kisha bon s'plok të gota. Që të qe? Po, ishe duk si qik. Hajde Halil. Që ja nisa me qitë. Shtrau që atë.